Mirë stinorin pranveror duke shënuar fitore bindës ndaj skuadës nga pjesa e poshtë me tabeles drenicës, që nga fillimi i ndeshës Prishtina ishte më e mirë dhe dominoi në lojë. Ky dominim i saj u pasqyrua edhe në rezultat, nga se pas 30 minutash lojë Prishtina kishte hapur si 22 me 13. Në pjesën e dytë, trajneri i kampionit aktual Prishtinës Taip Kabashi u dha mundësi paraqitjeje edhe handbollistëve nga Banka rezervë, dhe kjo i mundësoi Drnicës se sa do pak të ngushtonte epërsinë e lartë të skuadrës nga kryeqyteti. Megjithatë, fitoria e Prishtinës nuk u vu asnjëherë në diskutim. Rezultati për fundimtarin Deshës ishte 33 me 22, ndërsa te Drenica u veçua Dubovci me 11 çënime.